Kur universi po bëj pak i mërzitshëm, ai mori pak pluhuryesh, një rufe, një godë verë, një mos me prek patatina, ti përziu të gjitha këto dhe krijoi një grua. Dhe ja ku jemi në të katërt këtu. Po si s'u lodhëm asnjëherë ne duke folur për vajzat. Folëm episodin e kaluar për situatat e sikletshme që ne gosat kemi dhe gjuhën tonë që çunat s'na e kuptojnë kur. Kemi folur për adoleshencën tonë. Dhe sot do flasim se sa e vështirë është të jesh një vajzë. Sa e vështirë është jesh një vajzë. Ne gocat kemi shumë komplekse me pamje. Ndonjëherë duam të shtojmë ndonjë gjë, ndonjëherë duam të heqim ndonjë gjë, ndonjëherë duam ta rregullojmë çik ndonjë gjë. Leja për ditë thot, do ikim palesë. Kur të vazhdosh? Të hënën. Edhe ti bashkë me Leja. Të hënën. Po ti? Të hënën. Okej. Të hënën. A ka një moment që ju duket vetja shumë e shëmtuar? Ja, zemra, shumë e shëmtuar, nuk më duhet vetja kurrë. Unë jam kokra e yllit, okay? Ua, dikur është ai momenti që gjitha ndihemi shumë shëmtuar, nuk e di a keni dhe juve, po është Para periodave? po, një javë para periodave. Oh my god. Dhe kjo është dhe shkencërisht e vërtetueshme se është ajo java që bien hormonet dhe ti literalisht duke shumë shëmtuar, ndërkohë kundërta ndodh me ditën e 14 të muaj. Që shpëgimi. Shkëlqen, dhe çdo gjë jote shkëlqen dhe ti ndihesh si një flutur e vërtet. Kisela në ditën e 14 Nuk e di, ka humbur ndërtimin. Unë jam tek java e shëmtuar. Edhe unë ema pa merak. A është paragjykimi një nga gjërat më të vështira të qenit vajzë? Po. Edhe ndikon. Është një gjë Varet se ku jeton. jo nga më të vështira. Këtu ku jetojmë neve është një problem që hasim çdo ditë, po me që më dolet e standardet e dy fishta. Neve kemi standardet dy fishta edhe në shtëpi, e kupton? Mami me vllajin. Po. Mami me vllajin, ti. Dhe mos e pyet. Sa rahat që janë vetëm. Oh my god. Un nuk dilja dot deri 18 vjeç se kishte hase më ngacmoni, vllai dilte, e kupton? Dhe më hante i natin nga brenda. Le me blerjet. Blerja për shembull dhe motra i pan atlete, vllai 3. Unë kam probleme me gjellën. Iki shtëpi unë, thot mami, se ka raste që ma bën dhe vete shketa, po ka raste që thot, është të rritë, thot, hami masa aty e ke gati, vjen vllai, të ke qenë mami, me shtron pjata gjitha mbulesë, mundësish në një kështu, në një pjatë ato për mish, se ke përse që ka futur në rafë. Po kur s'u Tjera aty. Më hanga brenda se për shembull ai kërkon një gotë ujë. Po të janë tharë duar ty që nuk e merr vet gotën e ujit. Unë pse e marr vet gotën e ujit? Se ti je vajzë, ti je Klea. Ose për një pjatën, pasi haj lë pjatën aty dhe thot mami, hami mam sa i është çun. Smurë mund për shembull. Mami se sa si gjë s'ke, smurët vllai. Ku thot mami, ta çojm djalin në urgjencë. Po, Zemra se ata kanë dhe një gjë shumë të keqe që kur smuren, ju duket sikur do vdesin. E kam dhe me Xhastin. Xhasti sa herë që smuret thot vdisha marova. Po pra më Klea pa i rafti se e ke të shtëpia ti si ka zanë gjysën e mujt. Kush e ka sjell aty? Vllai e ka sjell. Burrat i bëjnë këtë punë. Jo, e ka sjell marangozi dhe e ka montuar në mur. Grupin e dushit kur pikon poshtë, kush e ndron? Burrat pra, nuk e Papa, s'more se s'na bëni ju. Hidraulik. Nuk keni ku më shkua, kupton. Jo s'kemi. Ore, do vazhdoj? Keni mësuar ju, lyni thoj, na kujtoni se çfarë. Hapni podcast vetë bëni muhabete çfarë doni. Mos rini aty spiuna. Hajde. Moj, që da thoja unë, se ka ngelur kjo që të jesh vajzë është e vështirë. Unë mendoj që të jesh vajzë, më shumë se sa e vështirë është e frikshme. E frikshme? Po. Sepse ti mund të dalësh në gjendje tënde më të tmerrshme, mund të jesh duke bler bukë, duke marrë një, ku diun, një gjë më random duke bler dhe ty të ngacmojnë. Dhe mendoj që kjo është gjëja më e frikshme dhe më e vështirë të qenit vajzë, që janë ngacmimet. Tani që ma përmendë këtë historinë e ngacmimeve, më kujtohet një sponsor që kam pasur, një bashkëpunim marketingu. Më kontaktuan kështu, siç ndodh zakonisht, dhe më tha që mund të flas për menaxherin marketingut, which is okay, kupton kështu ndodh zakonisht. Shkoj takoj një herë, dy herë dhe më thot mund të takosh pronarin, të flisin për më tepër, për videot, dhe po më duke e çuditshme. Po çlitë ka pronari me Po më duke shumë e videot. çuditshme. Po nga që ishte aty për momentin, nuk mund të jo se po iki, se nëse ishte në diskutim telefon, normalisht nuk do i afrohesha. Edhe po është okay, thashë kështu të takoj pronarin dhe o zoti i madh. Ose kishte kohë që më përndishte. E tmerrshme. Dite shumë gjëra, domethënë ishte e frikshme. Edhe fliste me një qetësi kështu, siç po dhe më dha një lloj ndjesie, nuk ju e shpjegoj dot. Tani një nga fobit më të mëdha që kam është kur takoj meshkuj që kam për të bërë diskutime punë. Moj, sa kemi shkuar në YouTube ne? 200 akoma. S'kemi shku? Ua, po çfarë bëni ju more? Shpejt direkt bëni subscribe poshtë. Një buton keni me shtyp.
ose rasti kur kalon dhe kalon pranë një grup çunash dhe ose do hapësh notes dhe do flasësh me veten, ose do flasësh me 100 telefon, do bësh telefon. Son shumë sikletshme dhe do që thjesht të shpërqendrosh veten nga ai momenti që kalon sepse është e pa evitueshme që mund të ngacmojë. Duhet një qen për, domethënë ke parasysh të scary dog privilege, me dal natën del me qenin, Allah ka frikë të afrohet. 100% A mendoni ju që çunat shqiptar din të ngacmojnë? Jo. Deri diku. Po, shikon, nuk I fusim dot gjithë një thes. Jo, janë Ta haj lali shalën ti. Ora nuk e po ta kuptoj bëj për dikush zotin të me sa gjë. mend ti shkruan një budallik aty që është totalisht manjakërore. Ato buzët I ketë bombe, ti kisha provuar. Jo, zemra. Pasi shkruajta këtë, ajo 100% do bëhet e imja ata. Pika 100%. Ti o je imja of des hidhem nga ura. Hidhu pra zot. Po, unë mendoj që një gjë tjetër, ndoshta nga që e vuaj vet, po mendoj që edhe ju bini dakord është që shumë e vështirë të jesh një femër e pavarur. Pse? Kristo mund t'ulem pak kafe te. Patjetër. Po, Adi. just Realisht po na po mblosëm nga atje dhe s'po mërshim vesh. Po desha Nga mori se detyron kush. Hi Bubu. Çika shumë. Po çka ka ndodhur që na vizituat na erdhët mysafir në këtë studio? Të jesh vajzë. Kuloj. A shumë ftoftë, a shumë ftoftë, po gjithsesi unë do rri kështu I marrdhifun vetëm ti thjesht. Tani unë jam bërë shumë seksi sot, dhe unë do mbuloj, më vjen shumë. Me qanë gjova ty kalimte se po merresha me një projekt personal që do. Si gjithmonë. Prej sfidës që na dha Kesiana, unë fitova gjëra shumë të bukura. Ndiqeni. Nuk ka se vështirësi do I kanë vetëm femrat, I kanë edhe meshkujt. Sepse ju për shembull ju si vajza doni një djalë protektiv. Do me thënë djali do protektivizoj veten, do ju protektivizoj dhe ju. Një sekondë. Aldi kështu je bërë ti në gjenezë. Po pra, te genet e tua ti kur je krijuar protektiv. Çdo djalë në projektimin e vet duhet të jetë protektiv. Nëse nuk e ka brenda vetes vet, atëherë ka probleme me veten. Jo se ju s'keni vështirësi, keni pafund dhe ju, po dhe ne kena, për shembull, marrim një shembull konkret. Të dashur njerëz, që ta fitojë një vajzë e bukur si Kesiana, si Kristolli, si Ema, dalin dhe Unë nuk jam vajzë e bukur. Klea. Gjasi për ty. Dalin thonë, përshëndetje miq, kam ble këtë produktin, 50.000 lek, duhet që të jena si, më fal për shkruajnë, si legena me lopa, tu bon lloç. Duhet unë të shtroj pllaka, se kuptoj. Tani, kjo që thua ti lidhet me edhe një gjë tjetër, që femrat paragjykohen shumë në profesione. Për shembull, unë kam kushërirën time, ajo ka shumë vite që bën mjeksi dhe thot, unë kam frikë të vazhdoj tani specializimin për kirurge, sepse nuk më merr njëri seriozisht, se është gjithmonë kjo, hëmi se vajzat nuk marrin vesh mjeksi ose kanë frikë që një burr ta bëjë atë gjë ose një inxhinier. Sa është e vërtetë, Nuk ka të vlasë unë kirurgët nër më të mirat unë I di femra kirurgët janë pafund femra. Po paragjykimi Doktoresha. Po aty është komplet ndryshe. A të ha sedra aty nga brenda kur unë them që dua një Lady Dior? Po më ha sedra dhe më kap edhe egoja dhe unë do iket të marr atë Lady Dior. Një pyetje për çunat, a mendoni që nëse meshkujt që duhet të kenë ekonomi për të tërhequr femra apo tërheqin femra të cekta që të shohin ty vetëm nga pjesa ekonomike? Nëse njihesh me dika dhe ke mundsinë ti krijosh kësaj njohje momente shumë bukura që dhe ti ta pëlqesh, shkosh pushime, shkosh në jug, shkosh Po pra, po këto momente shumë të bukura, po pra, ti po del në përfundimin që këto momente shumë të bukura nuk ndodhin nëse ti nuk e lek. Ne vendosëm të ishim çuna për një ditë dhe nuk duam ta bëjmë kurrë. Ndishini deri në fund për ta zbuluar pse. Ore mirë e keti, po prap se prap ka dhe vajzat për shembull kur kanë vështirësi që ka raste plot, në momentet e tyre më të vështira që ju kanë ndetur afër meshkujve, partnerëve të vet, ka ardhur momenti kur ata janë ngritur shumë ekonomikisht, kudo në jetë, po në çdo gjë. Ka ardhur momenti që ato femra I kanë hedhur poshtë, vështirësi është kjo për femrën, se ti në momentin që unë të rri afër ty në momentet më të vështira, të rri me ty, të suportoj dhe ti në momentet e tua më të mira, shef opsione tjera, mua s'më quan fare, do thotë që Oj, ma jo ne Ka tregon edhe I vështirësi tjetër. jo, njerëzit përgjithësisht. Për shembull, unë kam qenë një natë, diksha me klient nesër me në plazh, nuk kam pas as lek, nuk kam pas as makinë me hik në plazh, sepse I kisha lënë te makina ime që I kisha lënë në servis. Unë mendoj që shoqëria luan rol thelbësor, e dashura luan rol thelbësor dhe shtëpia luan rol thelbësor. Dhe dalem te pjesa ku unë du t'ja bëj qefin kështejas për zemra, po prap nuk mundem në momentin që unë marr një X rrogë
që duhet me çotë shtëpia, duhet me dal me çuna, duhet me dal me Dhe kthej. Gjasini po thot Klea nuk e mendon ta na sjell për shembull që unë të mbaj të lumtur Gjasinin për shembull, sepse këtë vështirësi e kanë çunat kundrejt një vajze. Nuk dua more ta bëj të lumtur Gjas, domethënë dua të të bëj shumë të lumtur shpirt. Po nuk ka se thar të truti si ta bësh. Nuk do ta paguaj kur kafe. Ore vështirësia Ose makarona. në përgjithësi vështirësia e djem vash që të kenë aftësinë siguruese në një marrëdhënie. Jeni 4 vajza të bukura. Si mendoni që të bëni herë çuna për një ditë? Ty kuptojmë dhe ne juve po thua. Na kuptoni pak neve dhe të ndjeni si neve me vështirësitë që ne kena dhe ta kuptoni që jeta e çunave është më vështirë se jeta e gocave. Që keni vetëm një rimel këtu i çik fandatin këtu. Ato mos e thuaj se për atë një rimel këtu jemi vonu sot për xhirime. Të paktën do veshim njëjtin kostum për një javë rresht. Okej, goca, nëse doni më provu herë, ne kena ide, kështu që hajteni vishuni si neve dhe jepini shpjegim botës që çunat e kanë më të vështirë se gocat. Shumë e lehtë për ne. Fare si Arab, me 2 telefona boj maram. Shake it baby mos e nal, kena lidhje Londër Amsterdam. Fare si Arab, me 2 telefona boj maram. Shake it baby mos e nal, kena lidhje Londër Amsterdam. Men po me ka la kose. Me rob shpije lautar duhet bëj gol, duhet me bo gol. Slavia Praga në kam bu X me Kovića 105. Inter edhe 3 korno edhe 3 me dolla me rob shpije. Inter e burë. Ti fare mensh. O mo cerro. O mo cerca. La kujela. Qa bo mo cerro. A e din shpis? Qa bo. Ki e gej? O cerro, do me shputu rrida o cerro. Ku është ai? Ku është ai daja? Ku është? Kujela se ke unë farë. Sara 1. Qa fem, në qa fem. Sara 2 zemra. Sara 2. Sara 3. Kush Sara është ajo? Sara Delibashi është ajo? Qa? Me një pa? E la, ka pas pasti? Normal ti ka s'ke pasën. Po sheke na djeg pra. Ne lumë bishjo sot këtu në. E bame la, a e bame ajo. Hajde marrë me daja njerë. Koke kama e bame. Erdi daja! Deksha unë. Atë Mateon e du shumë. Mateon e kam rrit vetë. Po qeri kështë kam që ato femna? A keni gja? Shumë thatë në daje flokët. Dëk daje për ty. Dëk për ty. Po ka pasot atë golin me Interin. Po ka pasot i keni qita nga unë. A marrë hina i s'ke tin tjetës, atë daja këtu qana plot. Ke marrë në Ku jeti ma? Të ka daja ty? Prit, a e din shpis? Rap nane motër, qa? Që je gej rap? Jo me daja këtë batuta, Flokët. Jo me daja këtë batuta. Qa do bajmë në sot e la? Sot e la, u bafshim lamshne, do nisemi për fushkruj, dhe rrugës do na marrin fratet na vila e do na çojnë na një sfit, ku ne do kuptojmë se sa e vështirë është me qenë çunë la. Visa, ku ishe në Belgjika? Ma kanë qatë rapin i jetë nuk mësun. Isha andi nga Amsterdami, po u lodha i qik me thënë drejtën. Është ka ha probleme dhe spaku shumë këto kohë dhe as kam dalë fare, nuk e di, nane motër e kanë kap kesh me mu, po jo me mu, jo me dajen. Jela, mo na lot një kokën me habi qik verat pare si harravat. O daja, unë tisha me thonë me më thonë i rrugë, po ti pas ke punë. Po jo daje tash se janë i qikurat shu trazuar, pritë daje. Rob kap në daje parfum të ri, Rob. Rob. O ka, zo zhi, o rop nane mota, ka ble daja parfume. Ma e më qika bu, sa ere paska. Zemra më në lutam, o
Ala ky është I vjetër e la kam pas në 2005 në. Qa bo mër bys djallë më qa bo më sërë kam tonë. Jo me daj në ashtu se e di qatë boj? Po në lë policia si I japo nervin e babit. I japo nervin e babit. E ka daja qanë dë fu me lek. Si ka daja paret, Daje makinë nuk s'paske. Pare si Arab. Telefona boj maram. Shake it baby mos e nal. Kena lidhjen Amsterdam, Londër o gji. Pare si Arab. Me dy telefona boj maram. Shake it baby mos e nal. Kena lidhjen Londër, Amsterdam. O daje mër zemra. Sa ditë burgi ka bo daja, ishtë mira paqti. O zemra, të karam në herë sa puni më burg. Dajesë? Hajdi me këtë të fol? Erdi sfida pa. Po të qka shumë e rëndësishme për ne çunat është që të krijoj shoqëni, të krijoj respekt, të krijoj autoritet, po dhe të jetë djalë I mirë me të tjerët. Kështu që shkoni te një kafe më afër që keni aty dhe bëni shoqëni, si vetëm ne çunat dimë me socializu me njerëzit. Atë do të shoh pak në aksion. Do me bashok. Me bashok e la, po... Visa, respektojt kudo, daje, respektojt kudo, japin dy gjithë. Tu e këtu të kjo kafja këtu, në lo. I vogël t'jetë daje, I pa pjek t'jetë daje. Tu e la këtu, në lo. Këtu që kema, për qëtësara. A duhet me hap daja derën vetë? Po daje, se s'kena që të bujnë të shie. Hajde mu I djerë. Të ta hap derë. Daje, jo me dajen këto. I kam sa vite ma shumë se ty daje. Hala bëjmë pare si djetë, li alo Shok nas veti kur s'jon ble internacionalo Ich bin Albana ku je, como nandiamo Ma bebe ku don me ble, Paris a Milano Hala bëjmë pare si djetë, li alo Ka ndaj problem? A ka ndaj problem? No way! Ka ndaj problem? Cheers, guys! Nane motër, a ka ndaj problem? Jo, me atë jam, unë të bëjmë shumë, për e shakare I jam, po. Ja, po desh në I gjo, në të. Unë jam pyrë, Maj qik. Dua si jam. Jo, daj, që co daj, mos shumë daj. Rëf nane motër. A do pim në raki Leo, bashkë? burse janë të pim, kam pira ki. A do pim në raki bashkë? E po kur bani si kanë kësera dhe ju të Elbasanit. Që bëjmë si kanë kësera? O daje, po qa kemë që futesh më hasë me rokë? Qa kere? Carke po. O me lare, që si e tina? Qa ke bane I ta? Ja, dhe bje. O daje! A je I cigare? Ashtu tra kush në A do qaf? pim në I teke bashkë? Raki. Ashtu tra kush në qaf? Na jemi A, cigare. ka ndaj problem? Dhe I gotë për gotër. Një Gotë për gotër shpejt. Qa gocë, qa gocë, mo? Qa la gjithë basanat të këta? A nga Elbasani, ja? Ke lagja teme, Lua, a gjove? E diti së në kevi? Gëzuar, për këtë do të ngrem. Për Elbasanin, hajt. Elbasan. Kujdajo. Gëzuar. Hajde, zuar. Na I shisha, a ka na I shishe këtu, me hap. Gëzuar. A ka na I shishe me hap. Irë, Atalanta, Club Brugge, dysh. E gjën. Dysh. Ka ardhe le tjetë dysh. Gjithë ditën e Zotit në fjetë. Real Madrid, Turqia, ka Real ndaj Turqi. Madrid, 1-3 plus. O gjaje, po më trego pak në rini. Në rinin Chelsea, tane. Benfica, X. Pushor, drejt. Me kë jeti, me që skuadrë je? Me Brazilin. Me Unë Inter jam me Amiga. Brazilin dhe me Elbasanin. Inter. E o ka Elbasani skuadrë e burë. Inter Amiga. Daj, mos usinë daj, s'lat nami në lajit kuj. Qa ke jatë? Aeroplani motër, e qita patlaken. E la, prit e la, se na kanë sjell një tjetër. Qa thonë? Ju se keni idenë se sa vështirë është me bë një gocë për vete. Kështu që sfida radhës është që ti merrni numrin një vajze në rrugë. Interesant. E la, unë si jam mësu me kësi gjanash. Mun vin femnat vet. Ne na çuna rrugë o punë. Mun vin vet. Daja, I ta kështu. kalu Daja në këtë jetë. Ty daje ta besoj. A, të shi, Daja specialisti kësaj fushë.
Cakër dhe nga smoshe, se që kanë të mira. Unë vim vetë ana zhelas, nga smojnë. Po pse më nga? Ti vironte. Mateo, do ikim bashkë? Ma mori ftyrën në zemra jo, me zemra si nga të mori Mateo, si që të qerra. Daje do kërkosh. Daje burgut ka bërë sapuni. 18 i ka bo ato. Sapuni. Shero, si e për gjo. Shumë tani. Mos e nxirë dojën kush tani. Jeni goca, sa gotë si ka lutë. Si rezët djeli qeke. Visa. Mira, ja fejes direkt. Kështë do fejo. Qa gotë O, sa bukur buzqesh. Sa buzqesh je? Sa i mirë sheke ti si ke emrin ti bukuroshe. Pa ja kështu, ja, këta, ja, me këta, ja. Po kamera, si që do me pi? Sa vjeç je? Po ti? Na i zota. Qa do me pi gjo, kamera? Qa do me pi? Po ti? Tjegrela. Ka hajdajo shajdo. Tjegrela. Kes në Instagram? Shke? Numrin. A japësh numrin dajes? Ja, daj. Ha? Jo? Si të triti daj direkt e dina, ja. Nane motor, mu së me refuzo kush. Daj me ndoj mirë. Qa do me pi? Edhe ti? Që do bëni sot? Që do bëni sot? Do dini? Me ne të Hajde marrë daja sot. Na jepi numër, na jepi në telefonik shumë. A? Si e ke numër? Da japësh numrin? Ne i shoj që tjetër për këta shok ta, jo. Qi? Ja, shumë të mirë. Qi qerri dajës vetë sa i mirë është. Qi Ai qerri. fjarku është pak e cik me porë, po. Ai është të mirë. Ai është i mirë, a kena i shoshe pra hunë? Ai të vogël sho. Jo si vetja se. Vim vetë la. Ka vetëm hunë. Vim Po vetë. carkan se keni shepi, në i femër i bonë, carka si. Cili i shoshe, thot. Po cili i shoshe. Me një malë. Të daja, një më dajës ti. Baj që të shtinë la. 19 vjeç Baj që të shtinë la. 19 vjeç. A daje? Po jam i E daje, ka ca në kuriz me thënë drejta. Sa? Daje, qkete daje? Mos e vrit me jene të daje. Sa më daja? 34. 34 si vetuj. E la mos i Nane motor, jo me mu se ke ka kejtë sot. Jo me mu. La mos i gënje la, sa ngoca të vogë, mos e la. E la se na lodhët. Ti ka cakë sipër, ti i futja gjumë shpije cakë, ti sipër në i gjo. Gocat e sot me la, i duni qik qunat e fështin. I duni qik qunat t'ja varni qika. Shu jeni ju ande në Elbasani? E la, nuk dun Ja, gocat. verjort, me i pyt goca thonë verjort majnë plam do. E pesi shkum ne si ma të mirët aty i bën për vetet, me dy llafe, dun femnat, nuk dun femnat me një masit. Lyma ti ke kry puni e tjek lyma. Sa të poje, por gjitha legën në pijazë, por si suna me, dhe plaka më thot, harom të kom, qun harom. Qila shon plaka? Plaka mira e plaka ta. E, pra lyma në pol pak për plaka. Në burë. E la se s'po talë me la, po kam seriosisht, la, po pysja plaka. Plaka? Ke pas me tensione la. Lyma në poli qik për plaka. Plaka? Jo, daje, unë të respektoj si më të madhe, jo, ti ma është isën këtyre, se po në ma bet plake më otri. La, i kesh kuptojnë qik ti gjana të la, i me i qik për ke gjana. Sa të bëja la, shumë la që dhe unë, sfida tjetër? Ajer. Hajde lomo. Hajde cërke, hajde cërke. E qeth nga bukur duhet që me mëgjes, kështu që hapit drejt dashurisë me shikën të parë është e qeth me mirë të berbiri zemrës. Që provoni vetë vetën dhe më tregoni pak rezultatet. Qethen. O, do shkurta me qik mjekra. Ka faj kyse, cunat janë të bukur veç kur qedra. O zemra! Ke fali ere drejt! O lomo, lomo, i sekon lomo. Unë më mirë të rathoj grum se sa berberin edhe s'ka shanse. Po qeri herë mushko të berberi si ka dal mjekra mirë akoma. Qero! Pishat jon t'u bo skandal, pa ma internacional. Fast life nuk po ti munal, pare kesh nuk kena bank. Allo, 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 bebe ti amo. Ajo, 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 nuk di me fal bro. Mjeti diagonal, AMG nuk o normal. Krejt vllaznia, tu bo vija, stil unik presidencial. Allo,
Blino i gjë. Ilegalo. Në çunave na kry për mrena ide sukseset e fitores, sidomos fitore në përlorat ku luajmë njëri tjetrin dhe duhet dalim gjithmonë më i mirë. Ju sfidoj tuni një lojë bilardo, fitoft më i mirë. A dini o la me lut bilardo? Si s'di më la. Unë veç kazino di e la. Tek me Dajen. Pas luj unë. Tek me Dajen. Da, kontrollojmë se këtu nga zona këtu ka shumë bilardo. Bilardo la? Ja, la, unë s'lu e la, nuk jam unë për bilardo. Hajde, cërke, hajde. Hajde, cërke, hajde. High class kjo high class kjo. Hajde, cërke. Unë du me lujt Monte Carlo, 5.000 euro. Qet drejt, qet rrefsha Hajde, Elbasan. cërke, na paguj bilardon paktën. Hajde, Loma. Hani kejtë dingta E kom rrethin kejtë bandita Veç po presi me ordita Tu që shot sa e tequila Hani kejtë dingta E kom rrethin kejtë bandita Veç po presi me ordita Hajde më najloj, hajde. Ka nuk kom ku më marrë me ty S'foli prova ke qa foli Edin kejtë që shumë ril Ta shumë me kartu shëti Ta shpër masu në jom shtri Ta sa her gjo mi polqile Truk po firin e bërbi Jam i lujt unë mas likit një si ti mas lovit Korner për njëre. Bravo, Loma. Toma, gol. Prit. Kam thoni 100 herë rikë se si e për këtë punë. Kam thoni 100 herë. A marrë ma ishte e marrë. Ti kur është bukur bilardo e daje, me pas e këtë soda. Mos e për vetëm i herë, O, qa ke po. do ta bëj tamam. E ju kam thënë, shifni Dajen, thoni nga Daja, jo ju. Shife pra 200 direkt aty. Bravo. Bravo, Daje, bravo. Pa ja, presa. Ja, o frate, s'jam për këtë loj fakira shumë. Me për i black jack aty të 20.000 euro, baja. Pa ja, frate, s'lujëm bilardo. Hani kejtë dingta E kom rrethin kejtë bandita Veç po presi me ordita Tu që shot sa e tequila Hani kejtë dingta Zluar. Wow. Po, Lema. banë gëzure. Bëj këzur këtu. E, të Banë da... gëzure, po. O daje, të respektoja për mos po kështu. Daja aty. Sa keni bo respektin fare Daja sa radhe. Keni bo me hika nej prap. Thash, kur fitoj skëndinën, gjitha e kena unë. Ja, la, A vështirë. nuk është e vështirë. E vështirë është e la, se s'është. E rap të shpis nuk është e vështirë fare. S'është e vështirë o zemrën. Po qa rri gjithë ditët tu lujt aty bilardo, atë për qef, pikë herë te berberi 2 herë njavë, sa shkojnë ta. La, miku, qafa tu pa të goza në skërlozu bona. Unë ja 2 numra i mora vallaj, po t'isha qunë nuk e di, do me thënë, nuk e di. O, ja di e fsharat, se nuk e fitova s'ke di në burë. O daje. Po ti na the që do na qerasësh. Po qa ngejna pa kokër legu dhe i shishin e fundit. Po e që na përna i që tre ke jetë me s'ketin dhe s'ke fitu i Hajde, herë. Bima, hajde. Jera mashtrus. Ja, fakir ngele. Ja. Ja. Ej, o goca, Mateo, me ju 24 thënë të vjeç. drejtën. Me ju thënë të drejtën, unë kam nisur për të lindur djalë. Po dola vajzë. Okej. Do të thënë, familjarët e mi donin gjithmonë që unë tisha çun dhe deri në mujt 8 kanë menuar që jam çunun, më leshin kështu. E ke da marrë të shunit tropoja. Ke. Dhe me thënë drejtën, në këtë aventurë i thash mami, do bëjmë si çuni që ti doja ta kishe, por nuk isha. E be jo, bëre shumë haram, besoj se donte mami kështu. Jo, Barbon, jo. Ja ramo. Nëse unë qesha shumë, kam qesh shumë, edhe i ndjemi të gjunaf edhe këta, nuk janë gjunaf. Ore kjo Mateo zemra. Kur bëra Mateo 24 vjeç. Bravo. Shabane Student me menaxhim biznesi. Student me menaxhim biznesi nga Tirana. Shkollë private, besoj që e pagun ma e Sigurisht që po, edhe Ose kështu qa bjam. shkolle.
Rruga, ajo shkolla. O sira të haj shalën sa të mirë pas. Gjithsesi mendoj që kjo është hera e vetme që neve do na shohin njerëzit. Unë nuk dua të jem më çon. Ashtu nuk dua të jem më çon. Dua të jem një vajzë gjithë jetën. Më duke i veti, edhe pse s'kisha mjekër, më duke sikur më kruhej këtu, sikur nuk kisha on. Por ndërkohë që vëun lip glossin, neve ikëm dhe provuam produkte skincare të Butane. Dhe unë e emën u lodhëm shumë se Kesiana po rrinte si gjithmonë. Moj është hall më vete dhe të bësh make-up dhe skincare, por këta se kuptojnë. Se kuptojnë këto më. Të duhet literalisht 1 orë pasi kthehesh në shtëpi, të heqësh gjithë make-upin, bësh gjithë skincare-in edhe të shtrin. Edhe kam problem të lyem sa kam problem të fshij make-upin në darkë që thjesht shkoj në shtëpi dhe do të shtri. A ta shohim njërë? E shohim. Ose Marko Kesiana, se puna qonë, se qa do të bëjmë, mos marrë vesh nëse njeri fare. Sot me thënë drejtë nuk jam zgjuar mirë dhe jam pak e rrep, kështu që ju lutem ma bëni sfidën të lehtë, okay? Tani, për çfarë kam sjellur sot këtu? Ju e dini që mua më intereson shumë që të dukeni të bukura gjithmonë. Normal. Nuk mund ta mohoni se unë jam një shoqë mirë. Kështu që, prit se nuk është kaq e bukur. Unë do ju bëj një quiz me pyetje dhe për çdo pyetje ju do gjeni produktin që ju nevojitet më shumë. Por, ka gjithmonë një por, për çdo produkt që do gjeni kemi vetëm 30 sekonda kohë. Kush fiton merr një pikë. 30 sekonda kohë. Dhe kush fiton në fund fare? Çfarë bësh? Merr produktet që ka gjetur. Po ne na duhet gjitha mi motor. Të mjaftojmë. Tani më duhet t'ju a them dhe bëuni gati se sfida do jetë pak e vështirë. Se këtu me thënë drejtën ka lloj-lloj produktesh, ka skincare, produkte floku, maska pa fund, kështu që nuk e di goca, po... Se kam pas përdorur. Kapuni mirë përdore se më e mira fiton. Kush do fitoj? Kam fat në jetë. Ke fat? Do eci me fat. Je përballë një të pa fate. Timerin 30 sekonda e kam gati dhe sfida e parë është t'i gjeni tjetrës produktin që i nevojitet më shumë. Lea flen gjumë, ka rrathët e zinj, është e pangopër për gjumë, do i gjeni krem për rrathët e zinj. Kjo është për lëkur thatë. Ja ku është. Fix kë, e gjeta! Kremberi e bush. Këto do t'i marrë. Kesiana e gjeta fix, është për rrathët e zinj për t'lejan. Ke gjetur krem për Gjeta rrathët dhe e unë. zinj? Qa ke gjetur ti? Kam gjetur krem hidratus për lëkur të thatë. Dhe ky mirë që ke marrë dhe informacion, po problemi është që e ma gjeti para te dhe fitoj sfidën. Sfida mbaroj. E keni parasysh në darkë kur fshini make-upin dhe ju ka dalë një gjë kuqe në fytyrë, një akne e vogël, ne do gjejmë një trajtues lokal dhe praktik për akne. Dhe mundësisht që mbahet gjithë ditës dhe poshtë make-upit. Për 30 sekonda. Koha nis tani. False pimple patches, ati salicylic. E kam! Fix Clear Spot Patch. Dhe me zbritje nga 5.000 lek në 3.000 lek. Kesiana e gjeta. Pas ka rritur vonë. Më vonë. Po unë kam gjetur më praktike dhe më ekonomike. E imi është më efektive. Pse? Se ka acid salicilike dhe i përtan akne gjatë natës. E kur që është mëngjes ti ke mbaru punë. Po dhe kjo mi ka, biles ka dhe një aterta. Dhe lahet nga, dhe bron nga infeksionet sekundare. Bron, se dhe të buron. Kjo është blu. Shikoj Klea ka ardhur më shpejt, I'm sorry. Okej, 1-1. Po bëj një estetik. Loja nuk ka përruar akoma. Po bëj një estetik, që sa bukur. Loja nuk ka përruar akoma. Janë të lodhshme. Sfida e radhës. Do gjeni një produkt që përshkruan tjetrën. Çoni tani, hajde, s'kam kohë për tu. Ima ikë në Kosovë, bëm prank, nuk ka frikë fare. Tu s'pas ka gjëra roz.
këtu ka më shumë. Fiks për Flean. Ti marrë dhe një krahër. Fiks. Mund t'i gjuaj kudo që i bie në qafë, po dhe atyre që nuk i bin qafë i gjuaj me thënë drejtën. Ua, fiks. Ti marrë të blashin. Pa i bu. Ua, e thyva. Një produkt shumë i fort në skincare retinale. Kristiana e kam për Raymond. Stressless. Pa stres, zemra, mos i marrë gjërat me stres. Calm down, qetëso, cheer up. Edhe një retinal për ndarë, ose në mëngjes. Jam vënu shumë. Ua, pas ke arrit më i dreq. Kisha zgjedhur dhe diçka për vetullat, që t'i rim perfekt. Sepse jam një shoqë shumë mirë. Okej. 2-1 për Klea. Dua të më sillni produktin më të rëndësishëm që do përdorni t'ju pas zgjerimeve. Më të rëndësishëm. Sfida fillon tani. Qa ishte produkti rëndësishëm? Gje. Kjo pas ka një panda. Panda? Geek and Gorgeous të, Mighty Melt. Po normale mi të heqesh make-upin. Shqyqy që e gjeta. Shpejt. Ups. Keni ardhur më shpejt se që mendoja. Po, shiko, kjo do 30 sekonda të pastroj make-upin. As më pak, as më shumë. Po jeni barazim. Barazim. Okej, hapra time. Mirë, bëj qabës. Gjithsesi 3-2, okej? Sfida e radhës, më duhet një produkt që po ta përdorni i bëni mirë edhe vetes edhe të tjerëve. Edhe vetes e të tjerëve. Shohuni, koha! Po, anë djerës! E gjeta? Ua, janë të pamenaxhueshme. Ma gritë si me kafsha! E po, a jam agresiva s'jam. Tani unë mora antidjerës sepse është mirë për mua, po është mirë dhe për të tjerët. Edhe unë antidjerës mora, është roll-on, ka 48 orë protection, do me thënë që është all inclusive, sepse kam përdorur dhe vetë dhe është shumë i mirë. Bo, shumë e ndihmë e vështirë, goca. Pse? Po gjithsesi, po mendoj të shkoj me emën se Isa është gjithë përfshirës. Je dakord? Po, jam dakord. Okej, vazhdojmë. Tani jemi Sfida e barazim. radhës. Tani, duke ditur që ju keni çik qefto Georgina Rodriguez, Kylie Jenner, më the të thash. Marrojmë. Dua të më qeni produktin e preferuar të Kylie Jenner. Kylie Filloj koha. Jenner. Kylie Jenner, atë që na e vështirësove. Unë Kylie Jenner kam ndjekur që 15 vjeç dhe intuita ime nuk do gaboj. Ua kjo, këtë i kam parë në story. Është fix ajo. Fix. E gjeta. E gjeta, sepse Kylie Jenner gjithmonë merr të fundit. Dhe kjo është me petitite serum, ka për kolagen. Është një ndër metodat më të reja dhe më të fundit të skincare-it. Dhe si mund mos mungonte që Kylie Jenner ta përdorte. Klea, hajde! Nuk mora si që nuk e di, unë nuk di qa përdor vetë, di qa përdor Kylie Jenner. Okej, 4-3 për emën, kalem të sfida radhës? Yes! Zemrat e mia sfida radhës. Dua një produkt për buzët që t'jetë edhe fryrës, po ndërkohë t'japi dhe efekt hidratues. Ani këtu do e keni të lehtë, sepse nuk hysh shumë thellë në skincare, o zot, merr. Tu s'ka lip gloss. Gjeta. Ka i shpejt? Po. Edhe për 10 sekonda. Shive se vinë me ngjyra të ndryshme, nuk i mora do të gjitha ngjyrat se nuk i nxin të duart. I pas kam humbë. S'ka problem. Njësoj me mua ke gjithmoj? Po, ishë në ndek. 4-4, goca. Kemi dhe shumë pak sfida që do vendos se kush do të fitusja nga ju. Dua një produkt që përdorni kur jeni kështu vonë me xhirime. Kujdes, një ndim e vogël, të jetë produkt 2 në 1. 2 në 1. Shoku. Kremin me serum, krem SPF më të lartë, me vitamin C, hyaluranik acid, krem BB, serum, të gjitha i ka. Do të thënë është all inclusive.
I'm sorry, Klea. Sa nerva ka. Kjo imi është 5-1. Po 5-1. Është anti-age. Tani, më fal, për çfarë duhet ty një produkt anti-age para xhirimeve? Po s'tjet me t'jem para. Oh, zoti madh, okay. U dembelose. Po kjo ishte sfida e fundit. Sfida e fundit. Po. Dhe për përkushtimin, vendosmërinë, shkathësinë, korrektësinë dhe gjithë produktet e sakta që gjetën në Bioten, sfidën e fiton Eva! Është pa drejtë. Gjithmonë për ty gjithmonë. S'ka që të ngushëlloni për qafimin? Klea, do i ndajmë bashkë. Shiko sa shoqë mirë. Po se janë të dyja shumë të Unë jam një shoqë mirë që ju mësova, kjo është një shoqë mirë që do të ndaj me ty. Shive sa se fiton nga ne. Me thënë të drejtën, unë e kisha shumë të lehtë të sfidë, jo dhe aq të lehtë, por e fitova me merit. O zemra ishte pa besi. Ishte pa besi. Jo, ishte pa besi se unë nuk marr vesh nga skincare-i. Ma merr vesh. Po ku marr vesh fare mi? Shikoj marrë hope. Klea ta la në fund, se kur unë po e pja sfidat, Klea në fund u lodh. Dhe kish marrë produktin që ishte që duhet kishte shumë funksione. Edhe mor një aty sa ha se po marr këtë. Kam një pyetje për Klean, edhe mbas gjithë kësaj sfide dhe gjithë atyre produkteve që pe, nuk mendon që ka ardhur momenti të vendosë skincare? Po më duket shumë punë, burr, ti ki të bëj skin testin, të më thonë të duhet kjo, 5 produkte, 5 mëngjes, 5 darkë. Është momenti Klea. Pink, se ne për Klea gjithë produkte pink i pëlqyen. Kështu do të gjejmë një SPF pink. Sepse nuk do jesh 20 vjeç gjithë kohës. Do jesh 25, 27. Ma afro 27 Largu. E më nej, kështë dalë fani. Anyway, u kënaqëm. U kënaqëm shumë. Bëm një xhirim dhe u kënaqëm. Por tani, se ne i kemi lënë një çik të përshëndetjet pasdore, tek episodi parë fare, dikush ka thënë, unë më mirë lë shkollën se sa t'ju braktis ju. Ju përshëndes shumë të... Jo! Ose lini shkollën. Jo! Që keni thënë zot pershë, ne dua, se çore kemi në episodin në orën 8. Në orën 8 ju keni mbyllur detyrat, keni mësuar dhe hapni me tërzi as mami si vërtet, as shkollën së braktisti, as gocën së braktisti. Një orë deri 9 handi buk, pastaj dhe gjumë. Mos dini mërkureve të luani me shokët pas diteve. Gjithsesi, përshëndes pak i senatorët e mi dhe i dua shumë. Edhe krisellatorët, kleatorët. Ju dua, mi bërë kaj shumë, sa duam të themi se cilin me radhë emrat, po... Smundemi! Kemi frikë se arrojmë do një dhe ju ngel hatri. Ju dua! Jemi shumë falenderuse. Ju dua, bye! Nëse ju pëlqeu kjo që sapo pat, mos harroni të bëni subscribe këtu poshtë. Dhe follow në të gjitha rrjetet tona sociale. Ándale!